Duhet loja, duhet një brez i mirë. Mund ta ndryshojmë prap skenën për mas 4 vitesh. Thua? Po, ta bëjnë me 208 që të futet te Italia. Ky e ka hallin tjetër. Ishte një vit le Infantino, se Infantino është edhe italian, edhe ka çik qejf vet, donte edhe ti ngacmonte pak, ë, me fjalë që ti po, kthente pak. Absolutisht, absolutisht. Në fjalë ajo është si Ta kthente tragjedinë në komedi. Kemi, kemi patur ne jo, kemi patur kur kemi qenë më të vegjël ne, që nuk ishin ende këto rregullat që mësuesi nuk mund ta preki me dorë nxënësin edhe kështu. Kur të hynte në dru mësuesi. Mësuesi thonë jo të hynte në dru. Kishin një të hynte në dru e rand. Jo, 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 po mirë, mirë, nuk marr rastin më ekstrem. Po kishin gjetur një zgjidhje shumë interesante. Çoku kokës ishte ai. Mm. Dhe ajo të jepte një si refresh që ti të, të përmendesh edhe të vije në vete dhe që ta kuptoje se çfarë po bëje dhe si duhet ta bëje. Mendoj që edhe kjo Infantinos kështu ishte. Ishte më tepër për për ta rifreskuar pak të gjithë kupolën drejtuese të futbollit italian, klubet dhe të gjithë po. lëvizjen që është atje, të gjithë aktorët që duhet të bëjnë shumë gjëra ndryshe që të jenë.